Mëngjes për shëndetë Ministrisë së Bashku me hapësirën e fleshit informativ të orës 8, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Arsimtarët në gjithë vendin festojnë sot 7 marsin ditën e mësuesit, si çdo vit apo marrin urime nga nxënësit e tyre shoqëruar nga buqeta me lule dhe mirënjohje për kontributin në mësimdhënie. Kryeministri Edi Rama zhvillon sot një vizitë zyrtare në Berlin në kuadër të rolit pritës të Shqipërisë në procesin e Berlinit për Ballkanin Perëndimor, rol të cilin ai e mori në samitin e procesit të Berlinit në 3 nëntor të vitit kaluar. Pas 7 orë mbledhje me deputet të Partisë Demokratike, Inkelet Alibeja i bëri thirrje për gjithë kandidatët nga ne demokratëve që të bashkohen dhe të dalin me një kandidat për bashkët unik për 14 majin, ku nuk përjashtoj edhe tatë primareve. Ish presidenti Bamir Topi në intervjis për emisioni Kontrast, këtu në Report Televizion, u shpresë se Sali Berisha ka klonuar edhe 100 të tjerë të rinë si vete që artikuloj një soj si e i, ndaj mungon shpresa për qytetarët. Gjendet 22 vjeçari Enea Arigjiu, që kishte humbur kontaktet me familjen në janar të këtij viti, i riu doli nga burgu mëngjesin e së hënës, ndërsa menjëherë telefonoi në redaksinë e emisionit pa gjurmë. Autori i masakrës së Trefishit në Tiranë, Dan Hotra, vetëm pak kohë pasi ishte liruar nga burgu për vrasjen e një shgruas u kap në Durrës duke vjedhur pula në një kotec, por është gjykuar në gjendje të lirë.